Kemi mbritur tashmë në një pikë tjetër të emisionit ton për të folur në fakt për një temë që është shumë e rëndësishme. Nëse e keni vënë re dhe jam i bindur që shumë prej jush e kanë kthyer në traditë tashmë pikërisht koncertin e Vjenës, ashtu quajtur një koncert i cili mbahet çdo datë 1 janar, ku këtë herë ju patëm mundësi ta ndiqni drejt për së drejti në ekranin e radio televizionit shqiptar në datën 1 janar në orën 11:01. Por ka njerëz të tjerë të cilët kanë patur fatin ta shijojnë nga afër. Nëse referohemi një statusi në Facebook, ai shkruan që nga viti 1970 e kam ndjekur çdo vit koncertin e Vjenës në TV, në televizion. Këtë vit ëndra ime u realizua duke ndjekur live në sallën magjike të Filharmonisë së Vjenës koncertin e vitit të ri 2023. Dhe këtu e kam fjalën për profesorin Gëzim Tushim. Mirëmëngjes, mirëseri. Mirëmëngjes dhe faleminderit e gëzuar vitin e ri. Mbaruar televizionin tuaj dhe juve. Profesor, si ishte kjo eksperiencë juaja që më në fund ta ndiqni koncertin e Filharmonisë aty në sallën e magjishme, të themi, në Vjenë. Po që tani që e mendoj në mënyrë retrospektive, më ngjeth me njerë mishi dhe vërtet tani më bëk. Aq shumë i magjishëm ishte dhe një event me të vërtet shumë i rëndësishëm. Është e vërtet ajo që thashë që unë kam ndjekur 50 vjetë resht koncertin e Vjenës, do më thënë muzikën klasike, është e pëlqyra e ima, nuk jam muzikant, dhe por e njo muzikën klasike, e shijoj më saktë. Gjithkohon që punoj në kompjuter e tjere, gjithmonë mbaj në sfond muzikën klasike, autor të shquar të saj. Sigurisht, koncerti i Vjenës është maja e gjithë. Ju e dini që është një koncert i përvitshëm. Ka 170 vjet. Në fakt, koncerti ka filluar që nga 1939, po Orkestra Filharmonisë së Vjenës është krijuar 170 vjet përpara, domosdoshmë pak histori. Nga 1841 që u krijuan dy orkestra paralele, një orkestër Franz Josefit perandorake e operas, dhe krahasaj u krijuar Orkestra e Filharmonisë. Dhe e çuditshme është që raporti midis tyre është furnizuesi njëri tjetrit. Për shembull, orkestrantët që duhet vinë në Filharmoninë e Vjenës duhet kalojnë tek opera 3 vjet. Do më thënë duhet të dëshmojnë profesionalizm, performancë për të arritur që të hyjnë në këtë koncert. Sigurisht ishte një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe, ndoshta nuk e di se kam kaq ditë që rrie mendoj ka ndonjë ngjarje më të rëndësishme se kaq në jetën time. Nga pikpamja sociale nuk ka ndonjë ngjarje, se në pikpamjet e jetës individuale do të ishte e gabuar të them që kjo është më njeriu ka pjesën e jetës intime, ka kënaqësi të tjera të rëndësishme. Një betejë vërtet një vjeçare për të siguruar ato dy bileta dhe po e tregoj që ishte rastësisht që e fituam ato bileta. Po çfarë ndodh? Janë të shtrenjta apo nuk ka vende të lira? Janë miliona kërkesa dhe ato bëhen me short. Do më thënë, e fiton ose nuk e fiton, është me short. Dhe sasia e kërkesave është kaq shumë e madhe dhe duhet ta dini që fillon që në datën 3 janar. Pra tani janë shitur biletat e koncertit të vitit të janarit 2024. Dhe të gjithë që aplikojnë nuk të kap shansi. Ne mua gruan time djalin dhe nusën, se ishim 4 veta që shkuam për ta parë koncertin e Vjenës, ndodhi një fat i madh që aty rrotull 2 muaj përpara na njoftuan që janë hapur 4 vende. Me sa duket 4 veta duhet të ketë ndodhur ndonjë ngjarje ose ndonjë problem i tyre personal dhe kanë anuluar. Edhe ne i siguruam ato bileta për ta parë koncertin e Vjenës. Kuptohet që ajo që magjia e parë sa është salla e koncertit të Vjenës, salla e artë e koncertit të Vjenës. Po atë duket, unë nuk e di, jam prej Floriri, prej vërteti, po nuk ma merë mëndja, se vërtet Franz Josefi ka qenë shumë i pasur, po ato sasira, vetëm kolonadat e atyre statuetave, ato janë, më duket 5-10, janë jashtëzakonisht shumë, do t'ishte me tonë të tëra, po ama ishte e artë, e lyrë në mënyrë të shkëlqyrë. Spektatorët, para Filharmonisë, aty ka disa protokolle. Një shoku im kur do të më gasmoj nga njerë bësha kara thot është tiransa e dhe me që është tiron që i vjetër thot duhet me mësu me ecë më tiron thot akoma do se i dhe ora jemi bërne tiransa vë jo akoma thot duhet me mësu me ecë më tiron thot aji aqë më tepër në Vjenë spektatorë galant të mrekullushëm të moshuara 80 vjeçare të rinj personalitete pa diskutim, do me thënë, vetëm nga kraniometria, nga antropologia e tyre, duke shishin njerës të sukses shumë në jetën e tyre, do e mos njerës që kanë edhe staturë financiare. Po që kanë dhe shie muzikore, se kemi parë shumë njerës janë pasur për... Shikoni, unë gjithmonë thoshe, kure shikoja në televizion, thërë, a si ka mundësi që këta nuk e lëvizin as kokën, as nuk bin mua bet me njëri tjetrin, me mentaliteti që kemi ne, që dhe bëjmë që mua bet, do themi që kjo më përqenë... Po, hapë në celularin, në mund të flasë shkur. Absolutisht, edhe ne nuk e luajtëm kokën, edhe ishte 2 ore gjysmë.
Koncerti ishte 2 orë gjysmë, se ju e dini, ka 3 pjesë. 2 janë pjesët kryesore, themelore të ti, të bazuara kryesisht në kompozitorët austriak, familjen Strauss, Josef dhe Derit Eduard Strauss, ishte një pjesë mrekullueshme, Franz Supes, është që unë kam, është një kompozitor shumë, Kavaleria Rusticana, ka bërë uverturën e Kavalerisë Rusticana, dhe pastaj ajo që është me bukura, ju e dini, pjesa e tretë që është jashtë koncertit, ku është valet e Danubit, Danubi Blu, edhe marshi i Radetski, të cilin e realizojnë të ndryshme, dirigent të ndryshme e realizojnë në mënyrë të ndryshme. Dhe më ka bërë përshtypje kjo gjë, kësa radhe ishte Franz Most, është Franz Welser Most, sepse ju e dini që dirigentët e koncertit djenës janë më të famshmit e botës. Kujo, Ricardo Muti, i pari ka qenë Herbert von Karajan. Karajani ka qenë 50 vjetë dirigenti i Filharmonisë e Vienës. Pasta ishë Zubi Mehta, Daniel Danerboim, a i famshmi nga Venezuela, i djaloshi i vogël, Gustav Dudamelli, që është rritur rrugëve të Venezuelës, dhe që është bërë sot dirigent nga më të famshmit. Shikoni çfarë ndodh. Unë zakonisht kam shumë qejf për shembull simfonitë e Beethovenit, 9-ën. Unë e shikoj sa herë që kam kohë, simfoni numër 9, e shikoj në interpretacionin e gjithë dirigentëve. Dhe se cili prej tyre me gjithë që ka shkruar Beethoveni, i jep një performancë dhe një artikulim të veçantë, e dalloj, absolutisht e dalloj. Do me thënë, është një veçori individual, dhe këtu është forca krijuese e dirigentit, se ne përshëmë të thua ti, kjo është simfonia 9, do me thënë, duhet lexohet njësoj, notat janë po ato. Jo, temporitmi që i jep përshëmë Daniel Banerboim në krahasim me Gustavo Dudamelin, që është energji kështu, se është venezuelian, dhe ata nuk rrinë dot në një vend, ata janë flak kështu, edhe ai dhe simfonisë, po atë ritmi ka dhënë. Po kështu ishte dhe Franz Most, ky dirigenti, shumë i madh, ky e ka drejtuar edhe në 2011, po më ka bërë shumë përshtypje, një evolucion i jashtëzakonshëm. Sot në mëngjes e pash edhe atë të dirigimin e tij të 2011-s për të bërë krahasimin, kuptohet ishte i datëlindjes 60, 1960, sa i bje, 62 vjeç është, për një ndryshim i jashtëzakonshëm. Duket në fakt, profesor, që flisni me shumë pasion dhe keni ndjekur vërtet këto 50 vjet, por në fakt keni pasur shansin që ta shikoni nga afër. Dhe në ndryshim nga televizioni, cile ishte ajo magjia që ta përcjell ky koncert drejt për drejt në salë. Tashi po më detyroni të bëj pak teori estetike. Ju e dini që sistemi i komunikimit artistik nëpërmjet ekranit është bosh, është ekrani dhe individi që e përjeton. Komunikimi live ka tre komponente. Spari është orkestra, është publiku, është dhe individi. Pra sistemi komunikimit artistik në këtë rast është i drejt për drejt. Janë emocionet drejt për drejta. Dhe këtë seriozisht, të gjithë dhe kuptojmë, se mjafton të themi festivalin ton të këngës të zëmë, në të radio televizionit shqiptar. Ndryshe është të shikosh në salat, ja po jo, dhe ndryshe të shikosh nga televizioni, i njëti koncertësht, po përjetimi emocional, intensiteti i përjetimit emocional, vibracionet që ndjen njeriu shpirtërisht nga muzika, qoftë klasike, qoftë nga kjo, është krejtësisht e ndryshme. Kështu që të them të vërtetën, kishte momente që nuk e besoja që isha në sallë. Do më thënë, deri në këtë lloj magjie të krijon koncerti i Vienës, ajo mrekullia ati koncerti ishte jashtëzakonshëm, ajo sallë, në pushimin që u bëmi disë dy koncerteve, se ka ca detaje shumë interesante. Është ai pushimi shampanjës, se cili pisha sigurisht me lekët e tyre, nuk ishte falas. Dhe çmimet, sigur se e dini, në Vienë të gjitha janë të kripura, që nga shishja e ujtë në rrugë, deri tek shampanja, po si do qoftë, mbase për vienezët nuk është kaq e shtrenjtë sa për ne, dhe për ne është pak e kushtueshme. Po megjithatë, unë them është imagji, o zot, them, dje bënde shaka një shoku im, dy gjëra duhet këtë njeriu të shkojnë, për ata që janë të besimit musliman, e kanë që duhet shkosh një herë në jetë në Mekë, edhe me sa duket në kuptimin artistik, mirë do ishte që një herë të shkosh në Vienë për ta parë koncertin. Çfarë mund të mësosh ndryshe nga ky koncert? Shiko, koncerti kam përshtypje që ka një fuqi latuse, një fuqi zhvilluse tek njeriu, do më thënë, timpret i zhvillon akoma ato kënaqësit që ka njeriu, sidomos ata që e kanë pasion muzikën klasike, se duhet jemi të vërtetë, jo të gjithë pëlqejnë të lloj muzike, tani çdo dikush pëlqen muzikën polifonike që ne kemi të shkëlqyer, është një formë kompakte e unifikimit të zërave që e kemi monopol në gjithë botën polifonin ton, polifonin labe, me që unë jam edhe andej nga labëria dhe që e shijoj edhe polifonin këngë polifonike labe. Dikush tjetër pëlqen muzikën popullore, dikush tjetër muzikën instrumentale, muzikën e lehtë. Nuk ka për të paragjykuar. Megjithatë, muzika klasike mbetet e veçantë. Dhe në Vienë
është e çuditshme që është një limfë që rrjedh gjithandaj. Unë ju thash pak përpara se të futeshim në studio, në darkë në natën e 31-shit para se të shkonim për darkën që ishte organizuar në një hotel që do them dy fjalë dhe për atë organizim aq të mirë të mrekullueshëm të tyre, po pedonalia e Vienës si është disa kilometra ishte e mbushur me, se është 4 milion banor Viena, ishte e mbushur me mira njërës të gjitha moshave. Një popull që valzonte dhe kërcente vals në rrugë, mbushur me vals. Tani, profesor, na tregon një detaj, sepse për para se të niste koncerti Vienës, ne e komentua me profesor Zhani Ciko në studio, pa. Përsa e përket mbarvajtjes edhe gjitha ato që ka bërë Radio Televizioni Shqiptar për ta transmituar. Dhe na tregon një detaj që në fund të koncertit, njerëzit lulet e vendosura i shkulin, me sa duket pas ka qenë traditë. Andodhi kjo këtë vit? Ata e kanë traditën e tyre, po me që më kujtuhet profesor Zhani Cikon, sepse para se të shkoja, ishim në një në televizion, o këtu o dikun në televizion dhe i thash që kështu do shkoj. Zhani Cikon u entuziasmosi që është ai një artist i mrekullueshëm. Nuk e di, un koncertin e Vienës tash nuk dua të hyj në gjuna se nuk është mirë, domethënë, po gjysmën e koncertit të Vienës, kur e shikoj nga televizioni, e pëlqej vetëm prej artikulimit që i bën Zhani Ciko, i cili ka i kompetencë profesionale të shkëlqyer, po ka dhe një të folur që gati ta fut në tru atë muzikë që e merti nga shpirti, profesor Zhani ta fut edhe në mendje. Dhe kësaj rade, unë e pyet, ai e dinte, unë akoma nuk e dija kush ishte dirigenti i Franz Welser Most, edhe ai e artikulon me atë gjermanishtën e mrekullueshme të tij, Most, thoshte profesor Zhani, dhe unë s'po artikuloja dot siç e thot ai. Dhe vërtet, tha, është dirigent shumë i mirë, më tha Gzim. Dhe do kënaqesh. Dhe vërtet doli ai që tha profesor Zhani që ishte me. Ai morët lulet në fund apo jo? Jo, nuk mora lulet. Jo, nuk mora lulet. Jo, ne ikëm pastaj sepse ato traditat janë të tyret. E qartë. Dhe përpara se ndajmë, sigurisht kishte diçka për thënë të fundit për sa i përket organizimit në hotelin ku qëndruar. Ajo ishte, e shikoni, edhe ne që të jemi të vërtet, për shembull disa gjëra, disa organizime në Tiranë kanë filluar të jenë vërtet europiane, të standardit europian, koncertet që bën në sheshin në Skënderbej, koncertet që jepen në vendet, absolutisht. Edhe performanca e qytetarëve tan është absolutisht në thonjza vieneze. Sigurisht, me plot të meta probleme që kanë, por s'ka qytetërim edhe popull të përkryer. Ajo koncerti i aktiviteti i organizuar ishte i mrekullueshëm. Nuk është fjala për ushqime, se tani më duket mua që kjo ushqimeve është banale, domethënë nuk mund unë se di, ditë për ditë po thuaj njerëzit na bënte dikur për shtypje kur atëherë na bënte se një herë në vit hanim baklava, se një herë në vit hanim mish të pjekur, kujt diun. Tani nuk është më ky problem, se dhe familja që është e varfër, familja shqiptare e siguron një mënyrë caktuar, sigurisht të diferencuar se barazim nuk ka më. Atje ata kishin organizuar dy pjesë. E para njëri ishte kishin sjell samba zvicerane. Braziliane, më falni, se nuk i dua Zvicra. Edhe rreth 50 balerina që mbytën hotelin ato, dhe ato me ato, nuk e di se si quen ato. Ishte vërtet. Po si ndjeve atë profesor kurrë? Po shumë i kënaqur, të shikosh ato trupat e bronzta të brazilianeve me ato konturet antropologjike të evidentuara. Sa bukur. Domosdoshmë është kënaqësi. Pastaj kishte një orkestër që me 4 këngëtar, me një orkestër brillante dhe aty kërcenin të gjitha llojet. Ishte një mrekulli. Ishte një gjë. Më uroj që o Zot them që sa më shumë shqiptar të kenë mundësi ta shijoj një gjë të tillë, sepse është vërtet e rrallë. Na vjen mirë që keni shijuar. Faleminderit shumë që ishit me ne dhe ndatme në këtë eksperiencë, ka qenë bukur të majë. Shumë faleminderit juve. Në këtë dashumi që kjo ishte gjitha përgatitur për sot, për datën 4 janar, kemi nisur kështu mbar këtë fillim viti, duke përcjellë te ju informacionet më të fundit sa i përket aktualitetit. Sigurisht që do të shihemi në vazhdim. Faleminderit për vëmendjen e treguar, ju lëm takim nesër në orën 6.